Ideja jonë është kemi një Tiranë policentrike, kino studio, rreth Marubit edhe shumë aktivitete tjera është një prej këtyre ideve. Siç e dim gjithë Tirana në fakt është një kryeqytet fal një trillit historisë në fillim të shekullit të kaluar, shekullit 20, një qytet e vogël, një fshat i madh mund të them, i cili edhe pse sot është rreth 1 milion banor, ende secili e pyet veten, po ty nga të kemi? Ti kujt je? Nga ke ardhur? Edhe besoj që nuk është për të theksuar gjërat që na ndajnë, po ndoshta për të theksuar faktin që ne të gjithë vim nga ndryshme, edhe provinca ndryshme të Shqipërisë për të krijuar atë mozaik që është ndoshta i vetmi metropol që shqiptarët kanë, pra mbi 1 milion shqiptar bashk, që është qyteti i Tiranës.